Gjerë thorës 15:30 në sektorin për punë të brendshme Tetov. 49 vjeçari nga Tetova ka denoncuar se buri i saj me inicialin NL e ka sulmuar fizikisht atë, një fëmijë të mitur dhe nënën e tij. Pas bardhjes së rastit do të ketë palje adekuate. Gjerë thorës 17:30 në sektorin për punë të brendshme në Tetov është denoncuar se në oborin e shkollës fillore në Imprashri në Tetov nga një trotinet elektrik është goditur një fëmijë i mitur. Pas goditjes i miturit është dërguar për ndihmë mjekësore në Spitalin Klinik të Tetovës. Është kryer hetim në vendin e ngjarjes dhe po punohet në zbardhjen e rastit. Mbrëm pas mesnatë në stacionin policor në Zherovjan, dy të ri të moshës 18 dhe 19 vjeçare nga fshati Blac kanë denoncuar në rrugën Bervenicë Miletin, janë sulmuar nga disa persona, janë marrë masa në zbardhjen e rastit. Gjerë e thorës 12:55 minuta në stacionin policor në Gostivar është denoncuar se në një rrugë në qytetin e Gostivarit, vetura Golf me targa të Gostivarit e drejtuar nga 33 vjeçari nga fshati Llomnicë me iniciale HR, ka goditur një fëmijë të mitur nga fshati Senc. Në aksident fëmia ka marrë lëndime trupore të rënda, është kryer hetim në vendin e ngjarjes.